Ka mbërritur në portin detar të Dursitania e Marinës Luftarake të Italis, Amerigo Vespucci, e ndërtuar në vitin 1930 në Itali, nisi lundrimin e saj në 1931-in. Ajo është një muze lundrues dhe prej 90 vitesh funksionon si anije me vela dhe me motor. Anija luftarake ka një gjatësi për 101 metër dhe lartësi për 54 metrash. Amerigo Vespucci evokon epokën e shekujve 15-16, kur u eksploruan kontinentet e panjohura të planetit. Komandanti i anijes Luigi Romagnoli thot se ardhja në portin e Durrësit është pjesë e bashkëpunimit me Marinën Detare Shqiptare. Anija Amerigo Vespucci shërben si shkollë për studentët e vitit të parë të Akademisë Detare të Livornos. Në bordin e saj ndodhen 400 persona, prej të cilëve 260 janë ekuipazhi përhershëm dhe 140 studentë të Marinës, të cilët përveç se studiojnë, kryejnë edhe detyra të tjera në anije. Kjo është hera e dytë që anija Amerigo Vespucci vjen në portin e Durrësit, por në vitin 2007 ajo qëndroi në radën e jashtme. Anija do të qëndrojë deri ditën e mërkurë në Durrës dhe do të mirëpres edhe qytetarë të zakonshëm e kurreshtar.